kam lidhë dhe këtë kjo punë gati është bërë pa u pagu kërkësh, dhe më thonë jëmë pagu veç sajnë e teknike, jëmë pagu në ajë studio, në ajë diçka, për ndyshe këtë njerës që kam bashkëpunu. Sa so interesant, është entuziozni. Ja, yeah. Shkojmë, Nesi Magjuni në drums, Patlin Ferati, the one and only on the bass, jeton Doloku, Ilir Bojri, të dytë kanë qenë tastira, Molda Susuri, guest edhe back vocals, Urta Azia e back vocals, jeton Kulinja, guest and back vocals, në cello Gresa Broqi, saxofon Ajana Ndobrova, trumpet Filip Labhart, trombon Eva Seliner, është një kolege prej Zvicrës, është shoqe e Filipit, edhe Filipi është ka Zvicra, jeton në Kosovë. Dhe të jetojnë në Kosova? Jo, kjo jeton në Zvicrë, po Filipi që të përna bën connections. Mixmaster ka punuar me Xhaferi edhe Labinat Sponca. Recording engineer në Tiranë kur kena njëzu ka punuar e në Zaloshnja, në studion Super Studios. Edhe coverin artwork e ka bo Vita Kushëtova. Një ekip e mua dhe edhe është interesante që... I kumë bo screenshot se s'ne isha mi harru kërka. Mos me harru kërka, nuk kifaj, sepse gjithë këtë proces mund është me harru dikon, është mirë me përmende emrin e së cilit për tyre, emrin e së cilit për tyre po thuj se i njohim përveç dy zvicrant që i përmende cilet nuk i njofta. Dhe më tregove që shumica nuk janë pagu, do me thonë ende në Kosovë është kjo entuziazme që ju mban, ani psa aty ka muzikantë të cilët janë kogjan mosh, kanë më shumë mosh se sa, më shumë karierë se sa te komplet vite jetë që i ke. Prej 20 vjetë dhe 55 vjetë. Edhe prapë se prapë lider edhe vinë edhe punojnë për njëni tjetërin pa pagis. Është një farë, është si koncept, si kur më ledhëm na shumë shpesh, për shambull, hajtë po bëjë muzikë për qefë sonë të dykën, edhe është kjo është njëjtë, kjo është si me bu muzikë pak ma gatë, me bu muzikë bashkë një 2-3 mujë, edhe me dokumentu qatë energjisë, edhe kur bojmë muzikë sessions, e bojmë me të njëjtë ndashni, po dalimi i kësaj është që po mujë me dokumentu, edhe ka me metë, kur do që dikush do mingu, ka me metë qatë. Po, përgjithsi edhe zhanrët nuk është një zhanrë përfitus më pas taj që, okej, okay, diri në një moment punon pa pagesë, se e din që momentin kur albumi ka me ulancu e keme pas shumë të ardhura pastaj, që ka të mund ty vetë me vazhdu? Paj, nëse shumica pej neve që merëm me muzikë, që jena pjesë nuk është që varëm pej qëti projekte, na punoj me muzikë profesionalisht, po agum sen e tjera, në projekte tjera. Kjo është një farë projekti që është bashkë për pikë qefit, edhe nëse mujmë me dollë diku mi prezentu, halo ma mirë, edhe është i ndërtumë që mu konë funksion të ekipës, është muzikë e bome për muzikë për njerëz me shku live mi bo, nuk është muzikë që veç mund është me lëshu dikon në klab, edhe ndryshë është kërë kërë delë në skenë me 10 njerëz, edhe se cili e ka atë energjinë e vetë, edhe me nejë që se cili për i neve që ashtu jena të mësumë që me bo muzikë për njerëz, mi pas offer me bo live, edhe për shpresojmë që kjo është një farë pasaporte për neve, me dalë edhe mi përfaqësu sa ma shumë edhe Kosovën, edhe që komplet kulturën e muzikës moderne që është këne. Në ekipin tënë, njerëzit që ti përmende, kur i dëgjoj që flasin në intervista, edhe ata të përmendin shumë, të dojnë shumë edhe kanë shumë respekt për ty edhe për punën që e bënë. Po, edhe që ajo është edhe kjo koha që ata e kanë ndo, edhe vullneti që e kanë për qëtë projekt, kalëzën mas miri, se cili për të në taman respektin që mos me metë respekti veç në fjallë. Po diqysh edhe punën që e kena bu bashkë, kalëzën për keqët ekip që u bo me shumë dashni. Ti nisim pe titullet të albumet e pastaj punduarim i po të tullojmë i të këngët, Under the New Management, Under New Management, pa dhe, se, po ndodhë diçka e re, njëtën tone? Është kremkon të i bu demo të albumet, bashkë me shokun të amjetë në Kulinjë në studio, thash, e kom një aktor që më pëlqen shumë, edhe i këna pas 3-4 demo gati, thash, po du mi bo një kong për qatë aktor. Është e lu në rolin e Arthur Shelbit në Peaky Blinders, edhe mu më pëlqejke shumë, edhe këmë shu një skin, a i thot, this place is under new management.